mos me thonun ty po. Ka qen kënga e fundit, Picasso që Donaldo dhe Romeo Veshaj në bashkëpunim me kantautorin Elgit Doda kanë publikuar në rrjetet sociale, duke që kjo këngë ka bërë për vete shumë nga fansat e tyre. Por do të thoni kërcimi që ka qen në këtë këngë, ku të tre djemt e kanë kërcyer. Është i njëjti kërcim që Donaldi, Romeo dhe Bora Zemani kanë kërcyer kohë më parë për krah njëri tjetrit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kur kanë qenë në prezantim të programit Treshat, ndërkohë, lëvizjet janë po të njëjta, keqi është po i njëjtë. Dhe kjo, pa diskutim që nga fansat është të marrë si një tjetër prov për moderatore Bora Zemani që Donald Veshaj edhe këtë këngë sigurisht i ja kujton. Donald Veshaj edhe këtë këngë i ja kushton Bora Zemanit. Kjo shihet qartazi në lëvizjet që ato bëjnë i janë të njëta. Thank you.